14 shtatori është caktuar si dita e parë e vitit mësimor 2020-2021. Sipas Ministres së Arsimit, Besa Shaini, po punohet për detajimin e një plani për mënyrën se si do të funksionojë procesi. Për shkak të pandemisë, qeveria shqiptare vendosi në 9 mars mbylljen e shkollave si mas parandaluese për përhapjen e infeksionit. Kjo bëri që mësimi të zhvillohej online. Por si vlerësohet kjo praktikë ndjekur? Nuk ka absolutisht asnjë lloj rezultati për mua. Por mu, si do qoftë se Shqipëria nuk ka rritë akoma që tjetë në ato kushte që të zhvillohen mësimet online, sepse mungojnë, teritori shqiptar nuk më mbulohet asnjëherë me online me internet në gjithë vendit. Edhe ato interneti që kemi ne, qoftë edhe në Tiranë që jam unë, nuk është në parametrat e duhura. Së është e mirë, pa tjetë, ndryshë është spjegimi, ndryshë është mësimi në klasë. Pyetjet që bëjnë mësuesve pra për sqaruar me... Dërsa Ministria e Arsimit vijon të paraqesë skenare për fillim vitin mësimor, prindrit dhe jo vetëm janë të qartë. Ata shprehen se nxënësit duhet të rikthehen në shkolla. Patjetër duhet të fillojnë. Sepse fëmijët duhet bashkëtojnë bashk njëri me tjetrin. Edhe unë mendoj që gjëja më e mirë për vendin është që fëmijët duhet të shkojnë në shkollë. Nxënësit duhet të rikthehen patjetër. Është gabim po ti lehesh shumë me të kufizuar. Ajo pandemia do bëj punën e vetë, si gjithmonë. Pa tjetër duhet të filloj, sepse fëmijët ka nevojë të mësojnë në shtëpi, nuk e bëjnë atë mësim si që e bëjnë në shkollë. Duhet të filloj, se mbrapa janë fëmijët shumë me programin. Duhet të rikthehen. Moshën e thej për infekcione nuk është për moshën e vogël, një herë që është mikrob për moshat të rritura, duke u mbrojtur, mund të filloj. 600 shkolla publike në vendin tonë kanë hapur dyert një ditë më parë, për nxënësit e klasave të para dhe të pesta, që të plotësojnë një urit për 2 javë deri në nisjen e vitit të ri shkollor. Ndërsa në datën 14 shtator, do të fillojë procesi mësimor për të gjithë nxënësit e sistemit para-universitar.